Mirëmëngjes për kujtesën, shumë rëndësishme ajo që më sapo më kujtuat dhe më siguroj që kam parasysh në gjithë vimësin e punës, sepse jam i bindur që pak që ju kujtuat sigurisht që shumë çka tjetër bëhet më vështirë edhe procesi vetë më i komplikuar. Si dhe qoftë, besoj që sot mund thuhet se jemi në një stat të ri, përderisa çka na mbledh këtu në këtë forum të diktuar edhe nga koha që kalojmë gjysëm real dhe gjysëm virtual, njësoj si edhe vetë procesi në fakt, është kuadri negociator, plani i masave për negocimin. Që do thotë që 11 vite pas aplikimit bërë dhe 6 vite pas marrjes stazës kandidatës, jemi të gatshëm që të hapim këtë faqe të re, e cila si gjithë libri i shumëllimshëm i procesit të integrimit, sigurisht është një faqe me më shumë detyra, me më shumë sfida dhe pa tjetër që kërkon edhe më shumë energji dhe më shumë bashkëpunim mes nesh. Por një gjë besoj mund thuhet pa asnjë ngurim dhe bindje, që kur e shohim procesin me vështrimin përpara, jemi ende larg objektivit madh kombëtar të ndërsimit të plotë Bashkimin Evropian, por kur e kthejmë kokën pas, pa diskutim, e shohim pa shumë vështirësi që jemi shumë më afër sot se sa që ishim qoftë edhe një vit më parë, lërë më pastaj 5, apo 11 vite më parë. Sigurisht që kjo është një proces që ne na duhet si drita dhe si uji njeriut për të bërë Shqipërinë një vend që është një shtet me standardet e Bashkimit Evropian. Nuk është një proces që e bëjmë se nga kërkon Bruxelli, Berlini, Parisi apo e gjithë bota bashkë. Por është një proces që e bëjmë sepse e kërkon ardhmja e fëmijëve tanë dhe fëmijëve tanë. Dhe nuk diskutohet që në themin e vetë ky është një proces shtetë formimi në funksion të ngritjes institucioneve dhe të sistemit të tërë të organizimit institucional që i korespondon vlerave, parimeve dhe ligjësive të Bashkimit Evropian. E këtu pa diskutim, ne jemi sot një fazë të ndërmjetme, një tranzicion, të themi, mes një vëndi që aplikon 11 vite më parë me ambicion për qendrimtar i Bashkimit Evropian, dhe një vëndi antar të Bashkimit Evropian. Kemi njësër sfidash të gjithëhershme, por që përbëjnë prioritetet kyçe, dhe njësër reformash që janë në proces, duke filluar nga reforma e reformave që është reforma ndërtesi, ku pa diskutim bëhet fjalë për një operacion kompleks, një operacion të gjatë, një operacion të vështirë dhe me komplikacionet e veta. Por ku po ashtu pa diskutim është e qartë që gjithçka që sot bëjmë në këtë proces për një hap mërë para për përfundimin e tij me sukses, një sistem drejtësie të pavarur, një sistem drejtësie profesional, një sistem drejtësie që garanton barazinë e gjithëve përpara ligjit.
është një sfidë që do të na ndjek deri në fund. Dhe i ditën që do të bëhemi antarë në Bashkimin Evropian, dhe nëse shohim eksperiencën e vendeve të tjera, edhe pak si të bëhemi antarë në Bashkimin Evropian, mbase që do të jetë në vijim një sfidë, edhe pse me metodologjinë e re, duket sikur shtetet anëtare kanë adresuar pikërisht nevojën që këto sfida të jenë sfida të fituara dhe të përfunduara përpara se sa vendet të marrin votin e tyre në tryezën e përbashkët të familjes së vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Në tjetër krimi dhe korrupsioni patjetër që janë dy pjesë të një sfide tjetër të rëndësishme. Besoj që njësoj si me reformën drejtësi edhe në këtë aspekt rezultatet flasin. Gjithmonë duke u nisur nga ajo që thashë në fillim, nëse shohim ku e kemi objektivin e mbritjes, jemi ende larg dhe kemi ende goxha për të bërë, por nëse shohim se nga ku jemi nisur, jemi shumë më afër sot se ç'ishim 1-6 apo 11 vite më parë. Jemi sot në situatën kur bashkë me gjitha vendet e tjera, Bashkimin Evropian, por dhe me vendet e gjithë globit, kaluam dhe po kalojmë një sfidë madhe, sfida me përballjen, sfida e përballjes së një pandemie, që besoj që tregoi se sidoqoftë ne kemi sot një sistem funksional institucionesh dhe sidoqoftë ajo që mbase 6 vite më parë kur ishim të sapo dekretuar, le të themi, vend kandidat për Bashkimin Evropian, apo 11 vite më parë kur aplikuam për të bërë për të hyrë në këtë proces, do të ishte shumë më vështirë dhe më pamundur. Me sistemin e 6 vite më parë, apo më të 11 vite më parë, po, ne do kishim përballjen me këtë situatë të pandemisë jashtëzakonisht më të vështirë, më të ngatruar dhe patjetër shumë më pak suksesshme objektivisht, për shkak se institucionet tona sot janë më të përgatitura, për shkak se sistemi ynë i përballjes në frontin e betejës drejt për drejt me smundjen është sot shumë e përgatitur, për shkak se sot ne patëm ishim në kushtet kur mund vinim me një herë në dispozicion të qytetarëve një sistem të tërë të ndërveprimit digital, gjë që lehtësoi shumë procesin e gjithë autorizimeve dhe për nevoja imediate dhe nevoja kryesore dhe elementare të jetike në një situatë në mbyllje. Dhe këtu dua të shtoj edhe elementin tjetër që ku do të kishim mundur jashtë 11 vite më parë që sidoqoftë nxënësve që u detyruan të mbyllen për shtëpi do jepnin një sistem alternativ mësimi, i cili patjetër që nuk e zëvendëson 100% sistemin e të mësuarit normal, por krijoi kushtet për një mbajtje të vazhdueshme aktive në kontakt të nxënësve përmes digitalizimit. Dhe digitalizimi sot është në një fazë ku faktikisht një pjesë e madhe e shërbimeve që janë edhe element të zinxhirit të korrupsionit, të rishvetit dhe të barrës madhe të padrejtësisë mbi qytetarët kanë kaluar në një proces tërësisht automatik, transparent, pa kontakte të drejtë për drejta, rasti më i fundit është rasti i shërbimeve hipotekore, ku në gjitha pjesë të vendit e shtëpisë dërmuese që ka prona të regjistruara, sot nuk ka më kontakt të drejtë për drejtë me zyrat dhe gjithkusht e merr shërbimin online në pak minuta. Të gjitha këto jo për të thënë se është bërë në një mrekulli, por për të thënë që
jemi në kushtet kur mund të jemi të inkurajuar nga sa kemi bërë, dhe sigurisht mund të jemi të bindur që nëse i bëjmë si duhet gjërat, ne vetë kemi ndorë me metodologjinë e re ta përshpejtojmë edhe procesin. Këtu është vendi për të thënë që si do qoftë për gjithë ata që në një mënyrë ose në një tjetër edhe në efekt influenca është ndryshme tërësore, jo thjesht influenca malinje, por influenca benigne, le themi, të që vjen nga vetë vendet anëtare përmes rrjeteve sociale, përmes lajmeve, kanë apo krijuan në kohë një skepticizëm lidhur me Bashkimin Evropian, morën dy përgjigje të njëpasnjëshme spektakolare për arsyen pse anëtarësimi në Bashkimin Evropian përveç se është një rrugëtim që modernizon dhe transformon pa kthim vetë shtetin shqiptar si asnjëherë më parë në histori për shkak pikërisht të mekanizmeve që ofron, por është edhe një hapësirë solidariteti. Solidaritet i treguar në mënyrë shëmbullore nga të gjitha vendet e Bashkimit Evropian dhe nga vetë Komisioni Evropian në periudën pas tërmetit të 26 nëntorit të vitit shkuar. Solidaritet falëcilit ne disponojmë të gjitha mjetet e nevojshme financiare për të kryer për sukses një proces transformues të ndërtimi, proces që ka filluar, vetë Bashkimi Evropian është angazhuar në mënyrë drejt për drejt, jo vetëm financiarisht, por edhe me gjithë ekspertizën e vetë për të ndërtuar drejt për drejt një pjesë të rëndësishme të gjithë zinxhirit të shkollave të rënuara dhe po ashtu edhe plot vende anëtare, disa prej cilat përfaqësuara në ekran nga përfaqësuesit e tyre këtu në Tiranë janë angazhuar, gjë që ka shërbyer shumë besoj për t'u dhënë të gjithë qytetarëve një sens real dhe konkret të pses madhe të kësaj ëndre dhe të pse kjo ëndër është e pakthyeshme dhe pa alternativë. Dhe sigurisht, pjesa tjetër, goditja dytë, që ne morëm pas tërmetit me këtë epidemi të kthyer në një pandemi globale, ku Bashkimi Evropian përsëri ishte aty, ishte prezent, me gjithë sekëllimin e arzakonshme që patën vendet anëtare dhe me gjithë konfuzionin madh që u krijua edhe brenda për brenda Bashkimit Evropian, nuk në ktheu shpinën, po përkundrazi na ofroi solidaritet dhe na shtriu dorën e një mbështetje që përsëri konfirmon edhe një herë se sa i vlefshëm është ky projekt i madh dhe se sa pati të rësushme është kjo ëndër që ne e trashgojmë si një stafet që do trashgojmë të gata që vinë më pas, një zonja i dari dhe breziri i politikës. Ndërko, këtu duha të ndaloj dhe të mbyll, besoj që në fund të ditës ne mund të bëjmë një rrotullim 360 gradë të vështrimit tonë dhe mund të gjejmë dhe të gjithë të rreth të çështjeve, të sfidave, të problemeve, plot arsye për të thënë e bardh, për të thënë e zez, për të thënë kështu, apo për të thënë ashtu. Por askush nga ne nuk i shmanget dot një vrimë të zez që ne kemi për fat keq edhe sot e gjithë ditën në këtë hapësirë dhe po për fat keq krahasuar me të gjitha vendet që sot janë anëtarë të Bashkimit Evropian dhe parë eksperienca të gjitha tyre që kanë kaluar përpara nesh në këtë proces jemi realisht pa shok
të pashoqë në një pavësi kronike për të dialoguar me zveti, për të mjekuptuar me zveti, për të gjetur me zveti zgjidhje për ato çështje që rëndom janë çështje të krijuara nga sebepe të natyrës politike, që mund të jenë legjitime, mund mos jenë legjitime, mund të jenë sebepe të mëdha, mund të jenë sebepe më të vogla, por janë gjithmonë sebepe të cilat nuk e konkurrojnë dot në asnjë rast, për nga madhësia dhe pesha e tyre, madhësinë dhe peshën e një qëllimi që fatmirësisht në Shqipëri e ndajnë të gjitha partitë, e ndajnë të gjitha forcat shoqërore, nuk kemi në Shqipëri, mbase jemi rast unikal, asnjë forcë politike, asnjë forcë shoqërore relevante që të predikojë në një rrugë tjetër përveç rrugës së anëtarësimit Bashkimit Evropian, që të predikojë aleanca alternative me aleancën strategjike me Shtetet Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, që të predikojë teza edhe qasje që shkojnë në konflikt me këtë. Dhe gjithë ky qëllim i madh i ndar bashkërisht e bën të duket realisht akoma më problematik faktin që jemi ende të paaftë që të komunikojmë shqip njëri tjetrin. Shqip pa përcys. Dhe faktikisht rasti i fundit, më i freskët që u përshëndet në mënyrë të përsëritur edhe këtu dhe u përshëndetet çdo ditë, është flagrant. Jemi mbledhur në një ambasadë, të gjithë përfaqësuesit e forcave më të mëdha politike të vendit, mbyllur atje me ditë, me netë, për të lënë gjërat siç janë, për të marrë vesh më në fund që nuk do bëjmë atë që duhet bënim, po do i lëmë gjërat siç janë. Dhe kur sheh këtë përfundim, njeriu mund të mendon natyrshëm, por këtë nuk mund ta realizoni vetë, s'mund, pse do ishte nevoja që për këtë ne të kërkonim streh në një ambasadë shumë mike dhe shumë të rëndësishme në këtë vend, dhe pse duhej që ndërveprimi mes nesh dhe komunikimi mes nesh të zhvillohej në disa gjuhë, të kalonte tekstet kalonin në disa kuptime dhe përgjigjet të jepeshin me disa bedel. Unë më keq, po unë personalisht mendoj që kjo duhet e fundit. Dhe fundit dhe miqë tanë, partnerët tanë të paqëmushëm nuk duhet të ndjehen më në këtë pozitë, ashtu si kundër edhe besoj zgjedhësit tanë vetë popull shqiptar nuk ka pse të shohë nga dyert e ambasadave, për arsye se palët dhe forcat politike nuk arrin dot të ndajnë çfarë është e ndarë dhe çfarë është e përbashkët. Është sekret që në Presidentin e Republikës ne kemi çështje të hapura, por patjetër që mund të takoheshim dhe mund të takohemi tek Presidenti i Republikës, mund të takohemi tek Kryetari i Kuvendit, mund të takohemi tek Kryeministri i Tiranës, mund të takohemi tek Babamondi, mund të takohemi tek kreu i Komunitetit Katolik, mund të shkojmë edhe te protestantët për të gjetur një fush ku nga vipamja religjioze nuk ka anësi, por ne nuk mundet më të bëjmë dialog dhe të bëjmë marrëveshje nëpër ambasadë. Kjo duhet të jetë fundit, dhe për sa më takon mua personalisht, kjo është e fundit. Unë dua që të gjithë shqiptarët ta dinë dhe që të gjithë miqtë tanë ndërkombëtarë ta dinë se për çështje që ne na takojnë të zgjidhim vetë, nëse vërtet jemi serioz dhe nëse vërtet jemi të sinqertë që duam ta bëjmë Shqipërinë anëtar të Bashkimit Evropian, ne nuk mund të bëjmë më sikur
si jemi të njëjtët kur vjen puna për të zgjidhur çështjet bashkërisht. Dhe nëse ky është quhet Këshilli Kombëtar i Integrimit, është vërtet pozitive që këtu janë të gjithë krerët e institucioneve, por këtu do të ishte patjetër edhe opozita. Opozita e sotme është alternativa e nesërme e sotme dhe qeveria e nesërme është si kundër me radhë, sepse si që kemi parë, jo më kote thash në fillim, 11 vjetë për para është bërë aplikimi, ka qënë një qeveri tjetër. 6 vjetë më parë ke marë statusin, ka qënë një qeveri tjetër. Sot kemi kuadrin negociator, është një qeveri tjetër. Nesër, kur të vit dita për të fyrë në Bashkimin Evropian, sigurisht që dhe një qeveri tjetër, cili do qoftë dhe cili do qoftë forca politika. Në fund të ditës, Bashkimi Evropian nuk është një institucion i konsensusit, në sensin që të gjithë ata antarë të Bashkimit Evropian bien dakord për gjithë. Por ajo që Bashkimi Evropian e bën një familje me nivel lartë demokracie, me nivel lartë standardesh, me nivel lartë cilësie të bashkëtesës mes njerëzve dhe mes forcave politike, dhe që karakterizon të gjitha ato vende që i kemi aty në ekran, përmes ambasadorëve, është jo se sa shumë bien dakord me njëri tjetrin, por se si administrojnë mosdakordsinë. Mosdakordësia e administruar me dialog, me komunikim, me qytetari, me mirëkuptim, është një gjë, dhe mosdakordësia e administruar me shkulje flokësh, me baltë, me jargë, edhe me zjarë, është një gjë tjetër. Të dyja mund të quhen në shprehje lirie dhe demokracie, po kjo është arsyeja e dallimit mes të dyave. Nuk e kuptova ndryshe. Patjetër, zonja Topalli, faleminderit.